thras deputatët, kolegë deputatë, kthehen në sall. Vazhdojmë seancën. Atëherë, me aqë sa po e shohë, janë 62 deputate, 61. Vazhdojmë me seancën parlamentare, ndërkohë, Memli Krasniqi ka kërkuar fjalën. Faleminderit e nderuar kryetar, të nderuar kryeministër, ministra dhe kolegë deputetë. E mora fjallën për të propozuar një mocion procedural për të vendosur si pik të partë të rendit të ditës në këtë seancë votimin në parim projekt ligjit midarën bugjetore për bugjetin Republikës Kosovës për vitin 2019 dhe pas ti të gjitha projekt ligjit që janë ledzimin e dytë, pas atyret ledzimin e dytë projekt ligjit që janë ledzim të parë dhe pas projekt ligjit vë ledzim të parë votimin e raporteve me rekomandime që kanë mbetur nga seancat e kaluara, me qenë se ka kaluar, është konsumuar debati për shumicën për këtyre pikave dhe besoj që do të ishte një racionalizim i punës e kuvendit, duke pas parasysh që janë disa seanca me pikat pa përfunduara. Faleminderit.
Faleminderit, i nderuar deputet. Zotri Sejdiu ka kërku fjalën. I nderuari kryesues, kërkoj që pika 13 e rendit ditës hiqet nga rendi i ditës, ka të bëjë me propozim rezolutën e PSD-s për dialogun. Kërkoj të hiqet nga rendi i ditës. Propozuesi ka drejt ta bëjë këtë, e të rijekum. Atëherë kryetari i grupit parlamentar, zotri Memli Krasniqi të Partisë Demokratike të Kosovës, ka bërë një propozim. A ka dikush kundër për këtë mocion procedural? Me votë elektronike? Është mocion procedural. A dëshironi? Shkoj me votë elektronike. A dëshironi me gritje dore? Kusho për, ju lutëm. Regjia? Shumica e prezent është për, po shkojmë me këtë pjesë të rendi ditës. Atëherë jemi tek votimin e parimi prognozit për ndarjen buxhetore për buxhetin e Republikës Kosovës për vitin 2019. Janë 73 deputet në sallë. Kemi pasur diskutimet, gjitha jemi vetëm votime në parim projektligjit. Regjia dhe deputetet përgatiten për votim. Jemi të përgatitemi për votim në njërë elektronike. Do të risedi ordro. Të ndëruar qytetar, i ndëruar i kryesues, të ndëruar deputet, i ndëruar i kryeminister, i ndëruar i kabinet qeveritar. Partia Socialdemokrate ka shqyrtuar me kujdes projektligjin për buxhet dhe ka mos pajtime në mënyrën se si janë të definuara prioritetet dhe normalisht me mungesën e një qasje e zhvillimore. Këto i kemi shpërfaqur edhe në diskutimet e para në shqyrtimin e projektligjit për ndarjet buxhetore. Në situatën në cilën është sot Kosova dhe ku pritet që viti arshëm të vjetë vit ku besojmë se mund të arrijet një marveshje përfundimtare me Serbinë, dhe duke pasur parasysh që tashmë kemi një delegacion që është shtetëror për këtë çështje, konsiderojmë që funksionaliteti Republikës e Kosovës në këtë periudhë kohore nuk godzon në asnjë rrethon të mbetet peng instrumenteve të qeverisë së Serbisë, përkatësisht instrumentit saj në Kosovë listë serbe. E kemi krejtë të qartë që përgjegjësim politike për mos funksionimin normal të qeverisë së Kosovës e ka qeveria e cila i vari veten që nga themelimi nga ky instrument politik, pra lista serbe. Nuk pajtohemi në asnjë rrethon që buxheti i Kosovës, pagat, investimet dhe orientimet e tjera zhvillimore e sociale, sot do problematike që mund të jenë në aspektin parimor të ndalen apo të pengohen nga ky instrument. Edhe sot 20 vjet pas lirimit. Në mënyrë i nderuari kryeministër, i nderuari Ministri i Financave, në mënyrë që në parim të përkrahim projekt buxhetin, ne si PSD kemi 5 kërkesa konkrete për cilat presim zotin publik prej jush, zoti kryeministër. I nderuari kryeministër, ligji për paga të miratohet në lexim të dytë së bashku me leximin e dytë të projekt buxhetit me theks të veçantë në kërkesat e sektorit të shëndetësisë. Kjo është kërkesa e parë. I nderuari kryeministër, ligji për dialogun të miratohet në qeveri dhe të dërgohet në kuvend jo më larg se ditën e hanë, pra me datën 24 dhjetor 2018. Kjo është kërkesa jonë e dytë. I nderuari kryeministër, ligji për qeverinë të sjellet në kuvend për miratim jo më larg se 3 muaj nga sot. Ky ligj, i nderuari kryeministër, duhet të saksoj në mënyrë pa ekuivoke, përveç tjerash, edhe çështjen e numrit të zëvendës ministrave për një ministri. Kërkesa konkrete jona si Partisë Socialdemokrate është që nuk mund të ketë më shumë se 2 zëvendës ministra për ministri. Kjo është kërkesa jone e tretë. Kërkesa jone e katërt, kryeministër. Kërkojmë nga ju funksionalizimin e plotë të Ministrisë së Bujqësisë.
Ta keni parasysh që importi kryesor janë gjërat ushqimore dhe rrjedhimisht industria e përpunimit të ushqimit si dhe fermat në Republikën e Kosovës kanë nevojë për një strategji dhe një udhëheqje që ndërton kapacitete për zaventim të importeve. E pra edhe zhvillim të qëndrueshëm ekonomik e vende të reja të punës. Rrjedhimisht, I nderuar kryeministër, të nderuar ministra, kërkojmë nga ju lirimin nga detyra e ministrit të bujqësisë, I cili nuk po e ushtron këtë detyrë. Dhe emërimin e një ministri që funksionalizon ministrin më të rëndësishme për momentin në betejën që e kemi për zaventimin e importeve, pra atë të bujqësisë. Dhe kërkesa jonë e fundit I nderuar I kryeministër, është projekt buxheti I Republikës së Kosovës është tepër I ngarkuar me skema sociale e benefite pensionale. Janë plot 465 milion euro në skema të tilla, apo 22% e buxhetit. Kjo ngarkesë buxhetore për neve si PSD është e lartë dhe ne si Parti Socialdemokrate jemi të bindur që mund të reduktohet. Disa herë në këtë kuvend e kam shprehur unë si përfaqësuesi I këtij subjekti rrugën përpara për të siguruar që të kemi sistem të mirë fillt pensional, me çrast bëjmë një kod pensional ku definohet edhe kontributi I secilit prej nesh, por edhe benefitet pensionale që duhet gëzuar nga ata që meritojnë pensione. Dhe përfundimisht, një herë e mirë të kemi një kod të mirë fillt pensional I cili pastrohet në të cilin listat e atyre që kanë benefite pastrohen nga keqpërdoruesit e mundshëm. Me këto kursime I nderuari kryeministër mund të orientojmë më pastaj në edukim, në një fushë e cila për neve është tepër me rëndësi. Dhe pra kërkesa jonë e fundit I nderuari kryeministër është që të themelohet një komision I veçantë për draftimin e kodit pensional dhe të bëhet një reformë plotë e sistemit pensional dhe ky komision të udhëhiqet nga Partia Socialdemokrate. I nderuari kryeministër, të nderuar qytetar të Republikës së Kosovës, të nderuar deputet të Republikës. Këto kërkesa janë edhe politike, edhe programore, edhe në të mirë të Republikës e Kosovës dhe kërkoj nga ju, kryeministër, një zotim publik para se të keni votën e Partisë Socialdemokrate për projekt buxhetin apo për projekt buxhetin për ligjin për ndarjet buxhetore. Ju faleminderës. Pandër kryeministri ka kërkuar fjalën. Kemi një koordinim për bashkë e rëndësishme është për qytetarët e Republikës Kosovës të kalohet buxheti. Do të ndërruam deputet të gjithë, pra në atë parë deputet koalicionit qeverisës, prezent, partner gjithë, po ashtu të respektuam deputet të partisë socialdemokrate në të rasin ndëruar se I diu. Ju në kohën kër lista serbe ka provu me kushtzu Kosovën, për tjetë keni mbajt qëndrim parimor, qëndrime që ja kanë mundësu e venit e qeverisë, pra me I eqë disa tema që në mërën si, ndërtuaj a ushtëris që në akëzën gjithë neve. Kërkesat që I ceket sot janë të drejta edhe ne në diskutim si koalicion qeverisës marim obligimet për këto kërkesa. Pra I marim obligimet për këto kërkesa ashtu si I cekt ju. Pra që të hanën që vjen, fillojmë edhe me zbatimin e të pares pra me votimin e ligjit për dialogun në qeveri edhe me sjellë këto. Ju falenderoj për mirëbesimin. Përënderit, kryeministër, pregatitemi për votim, nderuar kolegë deputet, deputetet kthehen në salë, cilët janë byfe. Bini ziles, ju lutem edhe iherë, ka deputet po prisin me ardhë gjithë. Vëdhëm bëni ziles, regjia, edhe do të himë botë I më njerë.
Ndëruar deputet, kolegë deputet, përgatitë për votim. Jemi në votimin parim projekt ligji mbi darjen buxhetore për buxhetin e Republikës Kosovës për vitin 2019. Votojmë tash. Gjashtëdhjetë e dy deputet kanë votuar, 62 për, kuvendi e miratojnë parim projekt ligji nr. 06-133 mbi ndarjen buxhetore për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2019, ngarkohen Komisionin Funksional dhe Komisionit Parlamentare që ta shqyrtojnë projekt buxhetin për vitin 2019 dhe kuvendi t'ja paraqesin raportet me rekomandime. Ona ndërko, kolegët, e kemi një votim shumë rëndësi, është me 2/3 e vota, ka të bëj me komunën e Podujevës, projektin e sistemit për largimin e ujrave të zeza, po na duhen 2/3, jam i detyruar të mbaj anash deri momenti kur janë tërë deputetet. Është ka qenë pika 10, po putëme në votimin në lexim të dytë i projekt ligji për ndryshime dhe plotësime në ujë e ligjit nr. 05L132 për automjete. Këtë projekt ligji janë propozuar gjithsej 4 amandamente. I votojmë amandamentet kështës 1-2 janë bashkë për krahë komisionit funksional, vetëm e dorë, mas janë, e dy tjerat me njërë elektronike. 1-2 A ka dikush kundër? 1-2 janë me përkraj komision funksional. A ka dikush kundër? Abstenim. Shkojmë fund ligjit, njëjtë e keni. Asë mërë një pjesë. Atere nuk i plotë amandamentin 1-2, po shkonë. Për e mbaj anë ashtë njëherë pra për e shonë. Për mbaj këtu, votimi në lexim të dytë i projekt ligjit nr. 06-067 për plotësime dhe ndryshime e ligjit nr. 04-063 për hekurudhat e Kosovës, në seancë plenare të mbajtën me 14 shtator 2018 janë miratuar amandamentet e propozuar në këtë projekt ligjë, votojmë tekstin e projekt ligjit në tërësi me amandamentet e miratuara, votojmë tash. Gjashtëdhjetë e dy deputet kanë votuar, 61 për, 1 abstenim. Kuvendi miratoi ligji nr. 06-067 për ndryshimin dhe plotësimin e numrit e ligji nr. 04-063 për hekurudhat e Kosovës. Votimin e lexim të dytë i projekt ligji nr. 06-038 për shërbimet postare në seancën plenare të mbajtur me 15 tetor 2018 janë miratuar amandamentet e propozuar në këtë projekt ligj. Votojmë tekstin e projekt ligjit në tërësi me amandamentet e miratuara. Votojmë tash. Gjashtëdhjetë e një deputet për, kuvendi e miratoj ligje nr. 06-038 për shërbime postare. Kërkoj falje. Votim në lexim të dytë projekt ligjit për minera dhe minerale në seancën plenare të mbajtur me 15 tetor 2018 janë miratuar amandamentet e propozuar në këtë projekt ligj. Votojmë tekstin e projekt ligjit në tërësi me amandamentet e miratuara. Votojmë tash. Ka vetëm 53 deputet që kanë votuar, edhe këtë do të aprovojmë edhe njerë deputetet, apo të shëroni, a janë 61 deputet salë? 63, nuk të shëroni?
62 deputet janë sall. Votimin e parimi për eglizin për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit për këshillin ekonomik social. Votojmë parim për eglizin tash. Këshillin ekonomik social. E presëm regjin dhe i të pregatitit, ju lutëm. Regjia kur të bëtë gati. Këshillin ekonomik social. Votimin parim i për eglizit. Pika e dytë ka qenë regjia, pika me e letë. Votojmë tash. Gjashtet e dy deputet kanë votuar, gjashteni për një abstenim. Kuvendi e miratojnë parim për ligjin nr. 06-131 për ndryshime dhe plëcimin e ligjit nr. 04-008 për shillin ekonomiko-fiks-social. Gargojnë Komisionin Funksional dhe Komisionin për Ershme që në afatin e para par me regulohen e kuvendit të ashtetojnë për ligjit dhe kuvendit i aparacisin raportet me rekomandime. Votimin e parim i projektligjit për produktet biocide. Votojmë parim projektligjin. Janë votuar gjitha amandami. Jo, më fakt, këmë lezim parë. Votojmë tash. Gjazet të dy deputet kanë votuar për, kuvendi e miratojnë parim për eglizje nr. 06-131 për produkte biocide, nga rkonë Komisionin Funksionale dhe Komisionet e Përreshme që në afatin e parapar me regulorin kuvendit të ashtetojnë për eglizje dhe kuvendit i aparacisnë raportet me rekomandime. Votimin parim e për eglizje për odën e arkitektve dhe odën e inxinjarve në fushën e ndërtimit. Votojmë në parim për eglizje, votojmë tash. Gjazit të dy deputet kanë votuar, gjazit për dy abstenime. Kuvendi e miratojnë parim projekt ligje nr. 06-132 për odën e arkitektve dhe odën e inxinjarve në fushën e ndërtimit. Kërkojnë Komisionin Funksional dhe Komisionet e Përreshme që në afatin e para par me regulohen e kuvendit të ashtetojnë projekt ligjit dhe kuvendit i aparacisin raportet me rekomandime. Votime në lezim dyti projekt ligjit për ndryshime dhe plëcimin e ligjit nr. 2432 për familjen e Kosovës, këtë projekt nuk është propozuar asë një amandment, votojmë tash. Gjazit e dy deputet kanë votuar për, kuvendi e miratoj ligje nr. 06-077 për ndryshime dhe plëcime ligje nr. 2430 për familjen i Kosovës. Votime në lezim të dyti për eglizje për ndryshime dhe plëcime ligje nr. 04-036 për statistika zyrtarë Kosovës, se anëse në plëcime dhe 7 nëntorë janë miratuar amandëmitet e propozuar këtë projekt ligjë. Votojmë. Tekstin e përgjigjen tërësi, votojmë tash. Ju kisha lut regjia deri të bëhet gati, ka të bëjë me votimin e përgjigjit për ndryshimin e plotësimit e ligjit numër 04, numër 4 ka qenë, 04-036 për statistika zyrtare të Republikës Kosovës. Numër 4 ka qenë në vijë rëndore. Votojmë tash. Gjazët e një deputat, gjashtë e një kanë votuar për, kuvendi e miratoj ligje nr. 06-058 për ndryshime dhe plëcimin e ligjit nr. 04-036 për statistika zyrtare të Republikës e Kosovës.
Votimin e parimi projekt ligjit për transportuesin publik të Kosovës, votojmë projekt ligjin, votojmë tash. Dëzët e gjasht deputet kanë votuar, nuk e ka cilësimin e nevojshëm votimit. Votimin e parimi projektit për krijimin e infrastrukturës kombëtare të informacionit hapësinor në Republikën e Kosovës. Regjia e deputetet, votojmë tash. Regjia numër 7 jemi. Krijimin e infrastrukturës kombëtare të informacionit hapësinor në Republikën e Kosovës, votojmë. Jo, shërbimet postare kemi kryer. Numër 7, informacionit me datën 23 nëntor. Kërkojmë falje, por regjia s'ka faj se kemi raditja. Votojmë tash. Gjashtë dhe të një për, kumendi me ratojnë e parim projekt ligje nr. 06-127 për krijimin e infrastrukturës kombëtare të informacionit hapësinor në Republikën e Kosovës, ngarkojnë komisionin funksionale dhe komisionet të përhershme që në afatin e para parë me regulorin kumendit të shqyrtojnë projekt ligje dhe kumendit ja paracisën raportet me rekomandime. Votimin parimi projekt ligje për plëcimin dhe ndryshimin e ligje nr. 05-L-010, regjia është nr. 8. Për agjërsin Kosovare për krasim dhe verifikim të prunave, Komisioni Funksional ka rekomanduar mos me reaktimin e këti projekt ligji, votojmë tash. Po ashtë numëri deputetet që kanë votuar 25 nuk është i cilësuar për të logaritur, si i vlepshëm. Do të këthejmë edhe njerë, shkojmë njerë votimin parim, numër 6 regjia, votimin parim i projeglizit për mbrojtje nga zhurma. Votojmë tash. Kjo është 59, nuk është e cilësuar si votim. Do të këthejmë edhe njerë në qëpëse dëshëroni. A dëshëroni edhe njerë? Votojmë edhe njerë të njëjtë në regjia, votimi parimi për eglizi për mbrojtën nga zhurma. Votojmë tashë. Pazët e gjasht deputet nuk është të cilësuar për votim. Votim e parimi projektizit për peticione, Komisioni Funksional ka rekomanduar mos miratimin e ti. E këti projektizit votojmë tash. Pazët e një deputet kanë votua, nuk e ka votën e cilësum dëblepshme.
Votimi I raportit vjetor të Agjencisë për menaxhimin e kompleksit memorialit të Kosovës për vitin 2017, Komisioni Funksional ka rekomanduar miratimin e këtij raporti. Votojmë tash. Jemi te pika 10, po, votojmë tash. Bazë të 7 deputet kanë votuar, nuk ka cilësimin e vlefshmëris. Votimi e raportit të auditimit për pasqyrat financiare vjetore të Ministrisë së Kulturës për vitin 2017. Procedojmë me votimin e rekomandime, votojmë tash. Pika 6, regjia. Regjia pika 6, Ministria e Rinisë, Kulturës dhe Sporteve, raporti. Gjash dhe 7 djetorë 2018. Votojmë tash. Ministra me ta votu. Po dhe po përqa ta. Minister, 58 deputet nuk e ka cilësimin e nevojshëm, dhe vlefshmërisë. Votimi raportet për gjendjen e mjedisit Kosovë për vitin 2017, votojmë tani. Pika 7, po, mirë, votojmë tani. Pas të nën vota janë, nuk e ka vlefshmërinë e cilësuar. Votimi për shkarkimin e zotit Shqiprin Bula nga pozita antarit bordit të autoritetit e regulatorit komunikime elektronike dhe postare. Votojmë rekomandimet e komisionit funksional. Pika 12 e regjia. Votojmë tash. Pazë deputet kanë votuar, nuk është e cilësuar në bazë vlefshmërisë. Votimi raportit vjetor të auditimit për pasqyrat vjetore financiare të stacionit autobusa në Prishtinë Shoqëria Aksionare për vitin 2017, votojmë raportin. 16 e regjia për stacionin autobusa vjemi, të pritë. Votojmë tash. Gjazet vota janë, edhe kjo nuk o cilësua me dorë me lajmë, a je sigurt? Atërë në qopë se administrata e vërtëton, gjashtin i vota, 54 për, milajmë për, 3 kunder, 4 abstenime, regjia e vërtetonin që se së vota e milajimit në mjërë elektronika, atërë e komendim e ratoj rekomendimit të Komisioni Funksional për mikësyre në financa publike lidhë me raportin vetor të auditimit për pasqyrat vjetore financiare të stacionit të autobusve në Prishtinë, Shoqëria Aksionare për vitin 2017. Votimi e raportit për Komisionit për Buxhet dhe Financa lidhë me mbikëqyrjen e zbatimit të ligjit për bankat, institucionit mikrofinanciare dhe institucionit financiare jo bankare. Votojmë raportin tash, pika 17 e regjia. Votojmë tash.
59 deputet nuk ka cilësimin e vlefshmërisë të votës. Votimi I raportit të Komisionit për të drejtat e njeriut barazi gjinor për personat pagjetur dhe peticion e lidhur me mbikëqyrjen e zbatimit të ligjit për mbrojtjen nga diskriminimi. Votojmë raportin tash. Pazëtë në deputet nuk e ka cilësimin e vlefshmërisë. Ne do të thejmë edhe njëherë regjia të bëtë gati, njëherë do të thejmë në mjërë formale këto cilat kemi kalu, vetëm shkoj deri në fund votimet njëherë, nga njëherë rendin e parë. Votimi e raportit Komisionit për drejtat e njeriut, lidhën me mbikëqyrjen e zbatimit ligjit për mbrojtjen nga diskriminimi regjia 18.00 rendit ditës. Votoni ju lutem këtë raport, Komisionit për drejtat e njeriut tash. Gjashtë deputet kanë votuar, nuk është ka cilësimin e e vlefshmërisë votës. Votimi e raportit vjetësor të Komisionit të Pavarë për Media për vitin 2017, votojmë raportin, regjia 90, votojmë tash. Gjashtë të dy deputet kanë votuar, 57 për 3 kundër 2 abstenime, komendi me ratoj raportin vjetor të Komisionit të Pavarë për Media për vitin 2017. Votimi I rekomandimeve të Komisionit për Mbikëqyrjen e Financave Publike lidhur me raportin vjetor të auditimit për vitin 2017, votojmë rekomandimet tash. Gjashtë të dy deputet kanë votuar, 57 për 5 abstenime, kuvendi me ratoj rekomandimet të Komisionit Funksional për Mbikëqyrjen e Financave Publike, lidhur me raportin vjetor të auditimit për vitin 2017. Votimi I kryesuesit të Komisionit për Mbikëqyrjen e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë, sipas kërkesës së grupit parlamentar të PSD-s, grupi parlamentar I PSD-s që ka propozuar deputetin Baton Topalli për kryetar të Komisionit Parlamentar për Mbikëqyrjen e kësaj agjencie. Procedojmë me votimin e emërimit të kryetarit Komisionit të Përmbikëqyrjen e Agjencisë Kosovare për Inteligjencë, deputeti Baton Topalli, votojmë tash. Pazit të nënë deputet kanë votuar, nuk e ka cilësimin e nevojshëm. Vlefshmërisë, formimi I Komisionit ad hoc për zgjedhjen e kandidatëve për antarë të qilët pavarë mbikëqyrës për shërbimit civil të Kosovës, kryesia komendin e mbledhën bajtë me 19 nëntor ka kërkuar nga grupet parlamentare që të si propozojnë deputetet për kryetarë, zëmës kryetarë dhe antarë të Komisionit ad hoc për zgjedhjen e kandidatëve për antarë të qilët pavarë mbikëqyrës, grupet parlamentare disa I kanë propozu, disa jo. Lidha Demokratike e Kosovit Lirie Kajtazin e ka kryetare, Armen Zema I nëntar, kryetari në grupit parlamentar të PDK-s, kush janë nëntar të komisionit? Memri Krasnici, kush janë nëntar të komisionit? Grupi parlamentar Lirisës... Indëruar kryetar, kemi dërgu me shkres në sekretari. Po në alezosë, së prishmë. Jo, nuk e kam shkresën me vete, e ka sekretaria, se kjo ka qenë para shumë me shumë kuhe.
Ndërkohë sekretaria ju lutem na sjellni se na duhet votimi formal. Po vazhdoj grupi parlamentar Lëvizja Vetëmëndosje, Balan Ramadani antar, Ademi Kollopci antar, PSD-ja Shipe Pantina, AK-ja Rasim Selmanaj. Lista serbe nuk ka sjellur, Nisma Zafir Berishën 6 plusi. Kanë keni antar? Albert Kinollit lutem. Zonja më Ferash, Servica Shini. Albert Kinollin, kryetar. Albert Kinollin, zotri Krasnicja, a ke kërku edhe njerë planin si shefi grupit parlamentar, urdhëro? Pa e kërku edhe njerë, masi sekretaria i paska letrat e grupeve tjera, bashkë grupit PDK-s nuk e paska. Me ju njëftu edhe formalisht që ne kemi përcaktu deputetin Blerta Deliu Kodra edhe deputetin Bekim Haxhiu. Faleminderit. Faleminderit. I kemi tash gjitha propozimet. Lutem regjinë dhe deputetet përgatiten për formimin e këtij komisioni ad hoc. Votojmë tash. Deputetet kthehen në sallë se nuk ka numër të mjaftueshëm. 54 deputet. Le të kthehen në sallë, i kisha lut. Kemi edhe një ...54 deputet kanë votuar, s'ka cilësin e vlefshmërisë. Dhjetë minuta pa usë, vazhdojmë seancën, 54 deputet janë sallë, veç ta dini. Dhjetë minuta pa usë, përkasisht 15 minuta.
Ndëruar kolegë deputet, a ka mundësi regjia me na kryu mundësi se Bilal Çerifi ka kërkuar fjalën, jemi në vazhdim seancës, para se të futen pikat e rëndë ditës, kryetari i grupit parlamentar të nismës ka kërkuar fjalën. Urdhëro zotri Çerifi. Faleminderit zotë kryetar, po unë kërkova fjalën me protestu për papërgjegjshmërinë e atyre që vinë këtu dhe rrinë jashtë, por nuk vinë këtu në seancë. Edhe nuk e kam fjalën këtu për të opozitë, sepse ata kanë arsye politike, të drejta të gabura i vlerëson zgjedhësi, po për deputetët e mazhorancës, dhe atyre që ishin të gatshëm të vazhdojnë seancën, që nuk po qëndrojnë këtu. Dhe nuk është në rregull për shkak të papërgjegjshmërisë tyre, ne të tjerë të përgjegjshëm presim atë 10 minutën ta mbot 1 orë gjysmë. Përënderit, regjia ju kësha lutë t'i bini edhe njerë një thirje të fundit letjetë, të shkonstatojmë gjendjen e cila onë sëllë për vetë faktin, se vërtit nuk është mirë disa nga deputetet cilët janë të përgjeshëm, që ndërojnë, qëpse e shumë se nuk janë gjeshtin një deputetë. 51 deputet janë, shalu deputetet cilet janë ambjendet kuvendit, do të presim edhe 5 minut maksimum në salë, nuk do të levizëm. 51 deputet janë salë.
Të nderuar kolegë deputet, vazhdimi i seancës për shkak mungesës së kuorumit do të jetë në momentin kur do të ju njoftoj si kryetari i kuvendit. Javën e ardhshme do të kemi seancë. Tjeni të sigurt se e kemi. T'ju lajmëroj, më fal. Pa e marrë vendimin edhe njëherë, po pas kanë bërë këta kolegët deputet, 20, tamam 20 në shkrimet që jenë kanë, dhe është zoti jenë tamam, se ka herë po na i bojnë. Sekretari administrata ma jepin në autoritet plot të administratës, kanë kërkuar seancë të jashtë zakonshme më fani, me datë 26 djetor në orën 10, sa i përket pozicionit të shtetit tonë në dialogën me Serbinë. Kjo është vetëm për një optim, edhe njerë, ju lutëm, kjo ke për koreksi, marëm seriosisht, pas e unë e thrasmë ledhen e kryesis momentin e caktum, kene parasysh e Merkure është dita, 26 ditur 2018 në ora 10, në shumicën absolutë të rasteve, ne kemi respektuar kërkesën e 20 deputetve. Do të vetëm sa për një optim, miru papë shumë, fajnë deri shumë.